Se përket opozitës, Partisë Demokratike, ne bëm detyrimin tonë. E detyrimi jynë, në kam thënë shpeshherë edhe më parë, që të merë një pjesë në proces. Ata afrontojmë këtë proces, është procesi për zgjedhjen e presidentit të Republikës, gjithmonë presidentit të Shqiptarëve. Arsyetimi është fare i thjeshtë. Kjo majorancë nuk e ka legitimitetin për zgjedhjen e presidentit, për gjitha arsyet që tashmë janë thënë, jo vetëm si pretendime tona, po edhe si dokumentimi i raporteve ndërkombëtare, po për më tepër edhe si një arsye për dhe një president neutral, mbi palët, që si përket asë një pale, që të zhjetë dhe mënyrë gjithë përfshirëse dhe transparente. Qëndrimi ynë është i qartë. E një bërë një deklarat, të quar tashmë edhe zyrtarisht majorancës, po edhe grupeve tjera parlamentare, me një logjik fare thjesht. Nëse do duhet të zgjedhë presidentin e shqiptarëve, e të gjithë shqiptarëve, do duhet të jetë një proces konsensual. E një proces konsensual së mund të jetë i një palë vetëm. Ne kemi bërë pjesën tonë. Që të jetë një proces i besueshëm, pra jo një proces fars, ka sens, ka kuptim që presidenti i Republikës të zgjidhet në 3 raundet e parë. E dini fare mirë që në 3 raundet e para duhen më së paku 84 vota dhe shifra 84 vota do të thotë pikërisht të zgjidhet me një konsensus sa më të gjerë brenda parlamentit. Në raundin e dytë do të dërgojmë një emër? Këtë kemi bërë, këtë kemi bërë ne prej disa ditësh. Por që në sinqert kemi qenë në pritje të qëndrimit që majoranca do duhet të mbante ndaj propozimit tonë. Propozimi është fare i thjeshtë. Propozim sipas të cilit të zgjidhet në 3 raundet e para, ku do duan jo më pak se 84 vota, ku propozimi të jetë yni, për gjithë arsyet që kemi thënë, për që janë një proces jo fars, një proces që nuk i hedhë ki sy shqiptarve. Jemi në pritje në fakt, lidur me kjojtë që më bë. Jemi në pritje të qëndrimit, do të atëm, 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 e kuptova, të atëm të. Pra, propozimi të jetë yni, të jetë i opozitës, për shumë e shumë arsye. Arsyet e pare e mungesa legitimitetit majorancës, gjë e parë. Së dyti, nuk do duhet kursesi, për mendimin tonë që tjetë presidenti Republikës të zgjidhet në raundin e 4 dhe 5, dhe dini, raundin 4 dhe 5, të zgjidhet me 7.000 vota, dhe 7.000 vota, këta i kanë vjedhur, së paku, si pas gjitha raporteve ose BO dirit, apo Departamentit Amerikanë të Shtetit. Në kemi kërkuar në mënyrë të logjikshme që propozimin të kemi në papërjashtuar, Ambrozia për atë qëndër, pa përjashtuar dhe pjesë madhje në palëve të tjera. Po ne pretendojmë që ta kemi propozimin tonë. Gjithsesi, ky proces i propozuar nga ne, jo nga unë, nga ne, si grupë parlamentar, është i hapur për diskutime, për të pasuruar, për të shtuar, gjithmonë me sensin që një proces i sinqertë, gjithë përfshirës, transparent mbi të gjitha, besojmë ne do të çojë në një produkt i cili do të jetë i gjithpranuar. Presidenti i Republikës duhet të jetë i gjithpranuar që në momentin e parë. Më pas, legitimiteti i tij qëndron pikërisht se sa karakter politik të fortë do të ketë për të qëndruar gjitha shantazheve, joshjeve, sfidave politike që të ketë. Po të paktën në momentin e parë do duhet të jetë një proces i tillë. Zotëri Lea, si majoranca është shprehur se opozita mund të zgjidhë emra. Jo, dëshoj të emrat. Ja, të shpjegoj e kuptova. Pyetjes tuaj keni emër, pyetjes tuaj keni emër. Jo. E dini pse? Sepse nuk do duhet të jetë një proces i tillë. Kam një emër, më jep një emër. Të më kujtohet ajo shpreha. Nuk jemi ne për një proces të tillë. Më jep një arush fotograf të t'jap një qen me lesh. Se kjo do të ishte turpi i parlamentit. Jo, kemi, po pra, jo, kemi një sër kriteresh, dhe i dini fare mirë cilat jetë kriteret, dekriminalizimi, antikomunizmi, i pashandazhushëm nga korrupsioni, të ketë treguar në të shkuarën që ka ditur të qëndroj sfidave politike, po ka qenë një kriter i cili është i hapur për të diskutuar e pjesat këtë qena po i jo për 5 vitet e fundit aktiv politik, është e hapur, nuk është e mbyllur, absolutisht që jo. Kështu që këto kritere, zbashku me ato proces, besojmë ne që është një qasje e ndershme. Do ulejni në negociatat e radës? Jo, ne presim përgjigje. A nuk kishtë mundësi të bisedoni sot me zotin Balla, pas ishe një aktivitet të përbashkët, dhe kishtë mundësi të kërgjigje që ndrymë së Balla? Një nga kërkesat që unë e kam të tonë, besoj edhe është në bashkëndare edhe nga të gjithë kolegët e mi, mos prisni nga unë dhe nga kolegët e mi që të bëhet një proces i dhomave të errëta. Proceset e dhomave të errëta janë pazare. Presidenti i Republikës si fjalë, si koncept,
me konceptin pazar, janë dy gjëra të cilat nuk duhet të shkojnë me njëra tjetër. Nuk kemi për këtë. Në publik, në sy të publikut, me kartat hapura, sepse thash, jo president palati, president shqiptarësh. Faleminderit.